Ju ripërshëndes gjithëve të nderuar shikues, nisim kështu së bashku edicionin informativ, pas pak në lajmi do të ndiqni. Filloi sot aplikimi i tarifës për mjetet në rrugën e Kombit, drejtuesit kanë paguar nga 2.5 deri në 22.5 euro në varësi të tonazhit të mjetit. Kundërshtojnë tregtarët nga Kosova, 150 kamion hynë në kufi dhe u kthyen poshtë në shenjë proteste. Hidrocentralet mbi lumin Valbon do të vazhdojnë të ndërtohen. Gjykata administrative vendosi vazhdimin e punës duke hedhur poshtë pasinë e banorëve të Tropojës. Këta të fundit mund të drejtohen Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura. Policia arrestoi një 58 vjeçar i cili akuzohet se kishte përfituar sipërfaqe tokash tek rana e hedhur nëpërmjet dokumentave të falsifikuara. Ndeti gjykata ka caktuar masën e arrestit me burg. Gjykata lë të lirë Hoxhën Hysen Shehu duke i dhënë kështu masën detyrim paraqitje. Hoxha filmoi rrëfimin e 21 vjeçares që tregoi se si kishte helmuar vjerrën me fostoksin. Të lirë edhe burri i viktimës edhe një i afërm i tij që u arrestuan për mos kallëzim krimi. Lideri i Koreas së Veriut Kim Jong-un ka vizituar Kinën. Ai ka shprehur vullnetin e tij për të hequr dorë nga armët bërthamore nëse edhe SBA-ja plotson disa kushte. Erkan Qerimaj nuk do të marrë pjesë në garën e nesërme në Rumani në kuadër të kampionatit evropian. Ai konfirmoi për News24 se po të riqet përkohësisht për shkak të një dëmtimi. Vjojmë me lajmet. Aplikimi i tarifës për mjetet në rrugën e Kombit nisi zyrtarisht këtë 28 mars. Drejtuesit e mjeteve paguajnë nga 2.5 deri në 22.5 euro. Mirë, do të shkojmë në këtë moment në Partinë Demokratike, është deputeti Gen Strazimiri. I ashtu quajturi vettingu në polici do të bëhet nga një person me dosje njolle, i shkarkuar nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë që në vitin 2002 për shkak se është gjetur i padenj për të dhënë drejtësi, çka shkatron kredibilitetin e procesit duke e shndërruar edhe de facto në edving. Agim Hysi, deri dje zëvendës drejtor, është komanduar nga ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj në krye të shërbimit të brendshëm, pra të policisë së policisë, organit që me ligj bën vettingun e përditshëm të policisë shtetit. Zyrtarisht, ky funksion është instrument në duart e ministrit të Brendshëm për të kontrolluar çdo strukturë dhe efektiv policor, për të parandaluar përfshirje në korrupsion, në krim të organizuar apo në çfarëdo lloj tjetër veprimtarie të paligjshme. Agim Hysi ka në dosjen e tij disa njolla. Marrë në procese për lirim haptazin kundërshtim me ligjin të personave subjekti krimeve të rënda. Ky është edhe shkaku për cilin ai u shkarkuan vitin 2002 nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe humbi çdo shkallë ankimimi, përfshirë dhe gjykatën e drejtave të njerëzit në Strasburg. Me emrimin e Agim Hysit, Fatmir Xhafaj ka gjetur personin më të padenj të certifikuar me vendime gjykatash që nga shkalla e parë dhe deri në Strasburg për t'i garantuar shqiptarët për integritetin dhe ndershmërinë e trupës policore. Kjo është arsyeja se përse Partia Demokratike këmbguli që vettingu i policisë të nis nga ministri i Brendshëm. Pasi me përzgjedhje të tilla të padenja, procesi ashtu quajtur i vettingut në polici reduktohet në një proces edvingu për të garantuar vijimin e paligjshmërisë, padenjësisë, pandershmërisë në strukturat e policisë shtetit. Edvingu i Fatmir Xhafaj dhe Edvin Ramës do të shërbejë për të garantuar bravo çunat e shpallur gjoja në kërkim, që të vazhdojnë të qetë vakancat që u dha partia që ditën kur i urdhëroi në fakt të dalin në legalitet, sa të qetësohen ujrat. Ujrat të qeta për çunat dhe garantët e tyre në narkoqeveri nuk do të ketë kurrë. Kjo është mbase pak, por është e sigurt që sot. Ju faleminderit. Ndoqë deklaratën që vinte nga Partia Demokratike nga deputeti Gen Strazimiri, rikthehemi edhe një herë lajmeve. Aplikimi i tarifës për mjetet në rrugën e Kombit nisi zyrtarisht këtë 28 mars. Drejtuesit e mjeteve paguajnë nga 2.5 deri në 22.5 euro në varësi të tonazhit të tyre. Kundër kësaj tarife të vendosur nga qeveria shqiptare, reaguan ashpër bizneset e Kosovës. 150 kamion bosh u rreshtuan sot në pikën kufitare të Morinit në shenjë proteste dhe kundërshtuan taksën, që sipas tyre është një barë rreshtuar e që do të shoqërohet me pasoja të rënda për ekonomitë e dy vendeve. Me pankarta "Ruaje zot Shqipërinë" prej shqiptarëve, 150 kamionat e importuesve të kripës, hekurit, tullave apo mallrave ushqimor hyn bosh pa ngarkesë në Shqipëri dhe u kthyen gjithashtu pa ngarkesë drejt Kosovës. Importuesit thonë se kjo tarif po i nxit ata për të ndryshuar destinacionin, pasi vendet e rajonit aplikojnë taksa më të ulta. Pagesën për rrugën e Kombit e ka kundërshtuar edhe qytetari i Pari Kuksit, sipas të cilit është shumë e shtrenjtë. Ai kërkoi ndihmë kryeministrit të Kosovës për të negociuar me qeverinë e Tiranës.
Reagime kundër vendimit qeverisë për tarifën dhe rrugën e kombit ka patur edhe nga udhëtar të ndryshëm që përshkruan në rrugën këtë të mërkur. Shumë prej tyre në fakt me automjete personale, autobus apo edhe me furgon kanë kundërshtuar të paguanin, madje kanë debatuar edhe me punonjësit e sporteleve. Një prej udhëtarëve kundërshtoi të paguante taksën me pretendimin se nuk dispononte para me vete, dhe në këtë rast ai është pajisur me një kupon që e paralajmëron të paguajë tarifën brenda 20 ditëve. Kryetari i Partisë Demokratike deklaron se tarifa për rrugën Durrës-Kukës së bashku me taksën e qarkullimit është një taksim i dyfish që qeveria po i bën qytetarëve. Gjatë një bashkëbisedimi me student, Basha foli edhe për ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe kritikat e tij. Në një takim me student të shkencave politike, Lulzim Basha shpjegoi arsyet sepse e quan taksim të dyfisht tarifat që qytetarët duhet të paguajnë për kalimin në rrugën e kombit. Ky është taksimi dyfisht. Pse? Për çfarë merret taksa qarkullimit e dini ju? Për mirëmbajtjen e rrugëve. Dhe tani mbi këtë taks vendoset edhe tarifa e koncesionit të rrugës Durrës-Kukës. Kjo qeveri nuk shpenzon asnjë fraksion të vogël të kësaj shume për mirëmbajtjen e rrugëve. Ku i çon parat? I çon për koncesione korruptive, i qonë për të famshme në rilinje urbane, që sa bjen shiu përmbytet. Kryetari demokrat nuk ju shmanga sa aktualitetit politik. Lulzim Basha foli për sistem të dështuar zgjedhor, duke u shprehur pro ndryshimit të tij. Ky që kemi ka dështuar, sepse shumica shqiptarëve nuk njohin më kush është deputeti që i përfaqëson në parlament. Deputeti përfaqëson kryeministrin. Ne duhet ta lidhim fatin e deputetit me fatin e qytetarëve që votojnë për të. Se si bëhet kjo me listat hapura, me sistem magjoritar, me korrektiv proporcional, kjo natyrisht nuk mund të jetë çështje vetëm e vizionit dhe vullnetit ton apo timin personal, por duhet të jetë çështje e konsensusit midis forcave politike. Për sistemin që do të aplikohet në parti për zgjedhjet e krerëve të degëve dhe deputetëve në të ardhmen, idetë dhe modeli janë të qarta. Të zgjedhurit të jenë produkt i drejt për drejt i vullnetit të anëtarëve të Partisë Demokratike. Lulzim Basha u pyet nga studentët edhe për kritikët e tij dhe mundësinë e një ribashkimi. Absolutisht janë të mirëpritur, unë i kam ftuar publikisht, i kam ftuar individualisht dhe ftesa është e sinqertë dhe është nga zemra. Krahas thirrjeve të Bashës, asnjë nga kritikët e tij nuk i është përgjigjur ftesës për bashkim. 8 makina dhe 27 policë rrugor do të patrullojnë ditë e natë në rrugën e kombit për t'i ofruar një shërbim sa më të mirë përdoruesve të saj. Në funksion të këtij shërbimi, Ministria e Brendshme ka lidhur një kontratë bashkëpunimi me kompaninë koncesionare të mirëmbajtjes së rrugës, e cila ka ofruar mbështetjen me mjete dhe karburant. Rruga e kombit nga Miloti deri në Morin do të monitorohet nga një njësi e posaçme e policisë rrugore, e përbër nga 27 efektiv dhe 3 shefa. Në funksion të këtij shërbimi, Ministria e Brendshme ka lidhur një kontratë bashkëpunimi me kompaninë koncesionare të mirëmbajtjes së rrugës. Kjo e fundit i ka dhuruar policisë rrugore 8 automjete Mercedes-Benz prodhimi vitit 2016, karburantin, si dhe një objekt që do të shërbejë si stacion policor. Marrëveshja është nënshkruar për të pasur një shërbim sa më cilësor në këtë aks. Mjetet moderne do të shërbejnë që në rast të aksidentesh apo anomalish, policia të ndërhyjë shpejt në normalizimin e qarkullimit. Kjo njësi e posaçme do të jetë në varësi të policisë së shtetit dhe në krye të saj do të vihet Luan Shehaj, i cili aktualisht mban detyrën e specialistit të policisë rrugore në drejtorinë e përgjithshme. 27 efektivët e policisë dhe do të monitorojnë periodikisht aksin Milot-Morin 24 orë. Taksat e 1 prillit shkaktuan debat në Komisionin e Ekonomisë mes Ministrit Financave Arbena Metaj dhe deputetëve të opozitës. Taksa e pronës dhe futja në skemën e TVSH së biznesit vogël konsiderohen nga opozita si kosto të shtuara në kurriz të qytetarëve e bizneseve, ndërsa për ministrin këto pretendime janë thjesht politike. Nga 1 prilli do të nisë aplikimi i 2 taksave të reja për qytetarët dhe bizneset. E para është ajo e pronës, e cila do të mblidhet si fillim nga pushteti vendor, si dhe përfshirja në skemën e TVSH të biznesit të vogël. Për të dhënë detaje mbi to, Ministri i Financave Arbena Metaj ka raportuar në një seancë dëgjimore në Komisionin e Ekonomisë. Për sa i përket taksës mbi pronën, Metaj deklaroi se ka ardhur momenti që ajo të mblidhet pasi pritet ketë efekte pozitive për financat vendore. Por ajo që nuk shkon sipas opozitës është mënyra e mbledhjes së saj, pasi nuk ka një databazë të plotë mbi banesat. Sipas deputetes demokrate Jorida Dabaku, kjo mund të shtojë më shumë abuzimet. Bashkit nuk janë gati, sepse nuk e kanë të gatshme databazën
me sipërfaqet përkatëse për secilin banor dhe unë gjykoj që do të ketë një shkallë shumë të lartë abuzimi në lëshimin e kësaj fature. Për ministrin fillimi s'është i lehtë, por është i bindur se zbatimi i saj do të funksionojë. Madje Ametaj sqaroi edhe se nëse qytetari është faturuar gabimisht, ka mundësinë e korrigjimit. Nëse një tatim pagues është faturuar në mënyrë të gabuar, mund të shkojë dhe mund ta korrigjojë me dokumentat përkatëse, që është gjëja më e thjeshtë nga ana procedurale. Ndërsa futja në skemën e TVSH-s së biznesit të vogël, sipas ministrit financave Arben Ametaj, nuk është një taks, por thjesht një deklarim. Kosto administrative do të jetë 0, çmimet nuk do lëvizin dhe kush e shet si taksë e re e bën o me qëllim për të disinformuar, me qëllime politike, o nga padia. Por këto argumenta nuk kanë bindur deputetët demokrat. Nuk do fusi duart në xhepat e askujt, nuk e kuptoj. Kjo taksë e re, kjo ngritja e taksës, ku rritja e taksës, nuk ta paguar. Ka rritje taksë, ka deklarim. Nuk e paguan askush. Kuptoje. Po pas deklarimit zoti ministër ka pagesë. Ju nuk keni bërë ndonjëherë biznes. Nuk ekziston deklarimi dhe nuk ka pagesë pas deklarimit. Futja në skemën e TVSH-s të rreth 11.000 bizneseve që nga 1 prilli ka si objektiv sipas qeverisë uljen e informalitetit. Më në fund, projekti për rrugën e Arbrit do të nisë nga zbatimi brenda këtij viti. Qeveria ka miratuar kontratën me kompaninë fituese koncesionare Gjoka Construction, e cila ka marrë përsipër përmirësimin, ndërtimin, operimin dhe mirëmbajtjen e kësaj vepre. Në kontratë thuhet se brenda 2018-s do të realizohet pjesë e financimit dhe fillimit punimeve. Sipas Ministrisë së Infrastrukturës, projekti kushton 240 milionë euro dhe në këtë kontratë është parashikuar që shteti të marrë përsipër të likuidojë kontraktorin brenda një periudhe 13 vjeçare. Ndërkohë kompania ka marrë përsipër ta ndërtojë rrugën në fillim me shpenzimet e saj, ndërsa për mirëmbajtjen do të kujdeset gjatë gjithë periudhës koncesionare. Ndërtimi i eceve në Valbon do të vazhdojë. Vendimi u mor sot nga gjykata administrative, e cila ka rrëzuar padinë e banorëve të Tropojës për ndërprerjen e punimeve. Kujtojmë se 27 banorë të Dragobis dhe shoqata Toka dorëzuan në gjykatën administrative një padi për anullimin e vendimit të Këshillit Kombëtar të Territorit për lejen e ndërtimit të 2 eceve në Valbon. Në maj të vitit 2017, 27 banorë nga Rogami, Valbona, Dragobia dhe Çeremi paraqitën në gjykatën administrative të Tiranës një padi përmes së cilës i kërkonin gjykatës të anulonte kontratat për 2 hidrocentralet që janë proces ndërtimin atë që përcaktohet si park kombëtar. Ata thonë se procedurat që Ministria e Industrisë, Ministria e Mjedisit dhe agjencitë të tjera shtetërore kanë ndjekur kanë çuar në dhënie lejesh që janë shkelur në mënyrë flagrante. Pas rrëzimit nga gjykata administrative, banorët kanë të drejtë të drejtohen agjencisë kombëtare të zonave të mbrojtura për të kërkuar pezullimin e lejes së ndërtimit. Një ditë pas vendimit për të dëbuar 2 diplomatët rusë si masa ndaj elmimit të ish agentit në Londër, ambasadori rus në Tiranë deklaroi në një intervistë për News24 se Rusia do të kundërpërgjigjet në të njëjtën mënyrë. Ambasadori Karpushin tha se publikimi e emrave të diplomatëve është i palejueshëm dhe për këtë Ministria e Jashtme duhet të japë shpjegime. Вчера, по-моему, в интервью министра иностранных дел Албании господина Bushati. Ministri i Punëve të Jashtme i Shqipërisë Ditmir Bushati theksoi dje në një intervistë që vendimi i NATO-s për dëbimin masiv të diplomatëve rusë është marrë sipas provave paraprake. Me fjalë të tjera, e vërteta e kësaj çështjeje ende nuk është zbuluar dhe na vjen mirë që Ministria e Jashtme e Shqipërisë e pranon këtë gjë. Позиция МИДа в этом плане, они согласны с тем, что эти доказательства предварительны. Ato kundërmasa që do të ndërmerren nga pala ruse nuk mund të cilësohen si kërcënim. Do të ndërmerren në bazë të parimit të reciprocitetit. Është një praktikë normale diplomatike dhe përgjigja jonë ndaj dëbimit të diplomatëve tanë do të jetë simetrike. Но я бы хотел подчеркнуть, что действительно этот призыв Европейского Союза и НАТО. Duhet theksuar se mbështetja e dëbimit masiv të diplomatëve rusë nuk ka qenë e detyrueshme për asnjë vend dhe as për Shqipërinë. Për ne mbështetja ose jo e këtij vendimi në radhë të parë është indikator i qasjes objektive dhe gjykimit të shëndosh të një vendi apo të një tjetri, por edhe të sovranitetit real të këtyre vendeve. Siç jeni në dieni, më 20 mars Ministria e Jashtme e Shqipërisë dëshoi një deklaratë në të cilën pa patur asnjë provë akuzoi Rusinë
për një sulm kimik të zhvilluar kundër Britanisë së Madhe, ndërsa tani pala shqiptare dëbon 2 diplomatët tanë, madje në kundërshtim me praktikën e gjithë pranuar ndërkombëtare. Ministria e Jashtme e Shqipërisë i ka bërë publike emrat e tyre. Një gjë e tillë është e palejueshme dhe na krijon një indinjat të fortë. Shpresojmë të dëgjojmë një shpjegim zyrtar të Ministrisë për Europën dhe punët e jashtme lidhur me këtë veprim. Мы видим два таких диаметральных противоположных подхода. Для одних Pra kemi dy qasje diametralisht të kundërta. Një pjesë e vendeve nuk ka nevojë për asnjë provë për ta akuzuar Rusinë, ndërsa një pjesë tjetër mendojnë se është e papranueshme të veprosh pa asnjë provë në dorë. Shqipëria i përket grupit të parë dhe kjo është zgjedhja e saj. Për fat të keq, kjo besoi se do të dëmtojë marrëdhëniet tona dypalshe dhe do të ngadalsojë ecurinë e tyre në të ardhmen. И я уверен, что это нанесет урон и в том числе и нашим двусторонним отношениям, к сожалению. Во всяком случае, затормозит. Mbetet në burg 21 vjeçaria që helmoi vjerrën me fostoksin në Kamës një vit më parë. Gjykata e Apelit në Tiranë ka lënë në fuqi masën arrest me burg për Mariana Çmetën, e cila akuzohet për vrasjen e 48 vjeçares Lirie Lami, ndërsa ka ndryshuar masën e sigurisë për ish vjerrin e saj, i cili kishte dieni për vrasjen e gruas, por e kishte mbajtur ngjarjen të fshehtë. Në seancën e sotme, gjykata ka vendosur masën detyrim paraqitje për hoxhën e zonës Hysen Sheu, tek i cili nusja 21 vjeçare kishte rrëfyer vrasjen e vjerrës së saj. Ngjarja u zbulua fal këmbguljes së ish bashkëshortit, i cili pasi u vë në dieni të videos që hoxha kishte regjistruar gjatë rrëfimit të Marianës, e denoncoi atë në polici. Bëhet fjalë për një rrëfim 72 minutash, video e cila i shërbeu prokurorisë për të ngritur akuzën mbi nusen. Pas kësaj ngjarjeje, Olti Lami bëri divorcin me nusen 21 vjeçare, ndërsa nuk i ka njohur atësinë të bijës së tij 6 muajshe. 18 persona, mes të cilëve edhe shqiptar, kanë rënë në pranga në Gjermani dhe Spanjë gjatë një operacioni të Europol kundër trafikut të drogës. 1 ton marijuan, 212.000 euro, armë zjarri, municion dhe 8 automjete u konfiskuan. Grupi kriminal trafikonte drogën nga Spanja në vendet e tjera të BE-s, veçanërisht në Gjermani. Një operacion ndërkombëtar antidroge ka çuar në pranga 18 persona nga disa vende të ndryshme të botës, mes të cilëve edhe nga Shqipëria. Sipas Europol, operacioni i përbashkët Karambolas nga Guardia Civile Spanjolle dhe Shërbimi Gjerman i hetimeve doganore ka çuar në pranga 18 vetë, ndërsa për 9 të tjerë ka nisur ndjekja penale. Operacioni i mbështetur nga Europol shkatërroi grupin kriminal të përfshirë në trafikun e drogës dhe aktivitetet të tjera të paligjshme në të gjithë BE-n. 1 ton marijuan, 212.000 euro, armë zjarri, municion dhe 8 automjete u konfiskuan. Grupi kriminal trafikonte marijuan nga Spanja në vendet e tjera të BE-s, veçanërisht në Gjermani, nëpërmjet celulave në Malaga dhe Granada të Spanjës. Antarët e organizatës kriminale u arrestuan dhe u morën në pyetje nga policia dhe janë shtetas të 8 vendeve të ndryshme si Kroacia, Gjermania, Spanja, Shqipëria, Armenia, Serbia, Siria dhe Turqia. Partia Demokratike ka dhënë të tjera prova që sipas saj tregojnë për lidhjen mes Tahirit dhe bandës së Abilave. Deputeti Enkelet Alibeaj ka deklaruar se PD disponon një dokument prej 18 faqesh të prokurorisë antimafias italiane që nxjerrin në dritë biseda telefonike mes bandës së Abilajve dhe ish-drejtorit të policisë së Vlorës, Jael Çela, i shpallur në kërkim që ishte pika lidhëse me ish-ministrin e Brendshëm. Dokumenti me 18 faqe është bazuar në të dhënat e antimafias italiane, e cila ka përgjime bisedash dhe shkëmbime mesazhesh mes Abilajve dhe drejtuesve të lartë të policisë Vlorës, të cilët provohet se ishin garantët për mbjelljen dhe trafikun e kanabisit drejt Italisë. Drejtori i policisë, Jael Çela, ka dekonspiruar operacionet e shërbimit informativ shtetëror për llogari të Abilajve. Të gjitha këto do t'i gjeni të zbardhura në mesazhet e telefonave që i përkasin Jael Çelës, telefoni i të cilit është i vlefshëm për të provuar se pikërisht ai ishte pika e kontaktit me ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, nëpërmjet shoferit të tij Gentian Ceka dhe mikut të ministrit tashmë të njohurit Orest Sota. Pse për drejtorin e policisë së Vlorës Jael Çela ka tashmë një kërkesë për arrest me burg dhe për ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri që kontrollonte piramidën e drogës,
nuk ka një të tillë, por madje ka një mbrojtje politike të kryeministrit Edi Rama. Një tjetër prej përfituesve të tokës në zonën e Ranës së Hedhun, i cili u shpall në kërkim për falsifikim dokumentash, është arrestuar. Arrestimi 58 vjeçarit Nikol Tinaj u bë në vijim të operacionit Ranishtja 4, ku arrestuan 12 shtetas, mes tyre dhe kryetari i Bashkisë Lezhë Fram Frokaj. Tinaj është përfitues i sipërfaqeve të tokave nëpërmjet dokumentave të falsifikuar, ndaj të cilit gjykata ka caktuar masën e arrestit në Burg. Nga hetimet rezultoi se përvetësimi rreth 235.000 metrave katror tokë në zonën e quajtur Rana e Hedhun, që aktualisht ndodhet e sekuestruar nga prokuroria, është bërë nëpërmjet falsifikimit të dokumentave dhe shpërdorimit të detyrës nga 10 zyrtar të Bashkisë së Lezhës. Komisioni i ligjeve vendosi të marrë opinionin e kolegëve të veprimtarive prodhuese për kërkesën e deputetëve të Partisë Demokratike që shqiptarët të pyeten përmes referendumit nëse duan apo jo që të importohen mbetje në vendin tonë. Demokratët e lexuan lëvizjen e mazhorancës si tentativë për të rrëzuar kërkesën e tyre. 6 muaj pasi qëndroi në sirtarët e kuvendit kërkesa e Partisë Demokratike për zhvillimin e një referendumi për ndalimin e importit të mbetjeve, u morë në shqyrtim nga Komisioni i ligjeve. Demokratët kërkojnë që qytetarëve të merret mendim për çështjet që prekin shëndetin e tyre. A duhet të lejohet importi i mbetjeve në territorin e Shqipërisë? Po, jo. Duhet që votuesit shqiptar të jenë ata që ta shprehin qëndrimin e tyre. Shumica kërkoi kohë. Relatori Bledi Quqi sugjeroi që më parë kërkesa e opozitës për referendum t'i kaloj për mendim Komisionit të Veprimtarive Prodhuese, i drejtuar nga Eduard Shalci, një nga 3 deputetët e Partisë Socialiste që legjislaturën e shkuar propozuan draftin që japte rrugë importit të mbetjeve. Detaj nuk kaloi pa vëmendjen e opozitarëve, të cilët e lexuan si tentativë të mazhorancës për të rrëzuar propozimin e tyre. I kërkojmë një mendim me shkrim Komisionit të Veprimtarive Prodhuese në lidhje me ekzistencën e çështjes dhe rëndësinë e saj. Për sa i përket anës formale, çdo gjë është në përputhje me kërkesat kushtetuese dhe ligjore. Është tentativa e mazhorancës për ta futur në mekanizma për thënë jo. Ne jemi përpara një risku shumë të lartë që mazhoranca të rikthejë importin e mbetjeve kundër vullnetit të publikut. Ngritja e 3 inceneratorëve me kapacitete shumë të larta se mbetjet në Shqipëri është treguesi i qartë i planit që është më pas. Krahas skepticizmit të demokratëve, me dakordsi u vendos t'i merret mendim Komisionit të Veprimtarive Prodhuese. Familjarët e viktimave të tragjedisë së Otrantos kanë përkujtuar sërish këtë vit të afërmit e tyre. Në kalatën e tragedave në Vlorë, ata kanë hedhur buqeta me lule për 81 viktimat, ndërsa janë shprehur se nuk do të rreshtin përpjekjet përmes rrugëve ligjore për të fituar drejtësinë. Për 21 vitesh kalata e tragedave në Vlorë bashkon familjet e viktimave të Otrantos. Me lot në sy ato mblidhen çdo vit për të përkujtuar të afërmit e tyre që udhtonin me anije në kateri i Radës dhe që u goditën nga anija e marinës italiane. 28 marsi 1997 është një datë e dhimbshme, por që familjarëve të 81 viktimave ju jep forcë për të kërkuar të drejtën. Kryetaria e shoqatës së viktimave të Otrantos, Pushime Çala, tha se ata nuk do të rreshtin së kërkuari drejtësi deri në frymën e tyre të fundit. Kjo tragedi makabër nuk që aksident, po që një tragedi e mirë ujdisur, e paramenduar. Ne nuk do të rreshtim asnjëherë për të çuar përpara përgjegjësisë fajtorin e kësaj tragedie. Nuk e falim dot jetën e atij fëmijës 1 muajsh, nuk falim dot jetët e reja të 81 shqiptarëve. Ishin njerëz të pafajshëm. Neve nuk gjejmë dot qetësi pasur fajtorin e kësaj tragedie përpara përgjegjësisë. Familjarët e viktimave të Otrantos vijojnë ende gjyqjet e dëmshpërblimeve për ngjarjen e rënd pas 21 vitesh. Bashkia e Tiranës nënshkrua një marrëveshje të re me Fondacionin Shqiptar Amerikan të Zhvillimit për shndërrimin e piramidës në një qendër multifunksionale për të rinj. Kryebashkia Kuvelia tha se vendosja e kësaj ndërtese në shërbim të rinjve do të ketë një efekt transformues për qytetin. Projekti se si do të shndërrohet piramida do të prezantohet brenda majit.
Piramida nuk do të jetë më në këtë gjendje. Bashkia e Tiranës bën të ditur se pas projektit të suksesshëm për transformimin e pazarit të ri, është nënshkruar një tjetër marrëveshje bashkëpunimi me Fondacionin Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit për shndërrimin e piramidës në një qendër të madhe multifunksionale për të rinjt, e fokusuar kryesisht në arsimin digjital, por edhe të artit e kulturës. Ne besojmë që potenciali që kjo akupunktur ka, pra që vendosja e kësaj ndërtese, e gjitha në dispozicion të të rinjve, do të ketë një efekt transformues për qytetin tonë. Ky projekt do ndarë 2 faza mes nesh dhe fondit, ku vetëm pjesa e parë është transformimi fizik i piramidës, një hapësirë të degraduar pavarësisht se ikon e Tiranës, dhe pastaj pjesa e dytë, ku do duhet vëmë të gjithë energjinë dhe të gjithë aftësitë tona, do të jetë menaxhimin ditor, ku ne presim mesatarisht 4 dhe 5.000 të rinj çdo ditë frekuentojnë këto kurse. Bëhet fjalë për një projekt jashtëzakonisht avangard, i cili ka transformuar dhe shtetet tjera në kulturën digjitale, diçka që Shqipëria ka jashtëzakonisht nevojë, që tregu e kërkon shumë. Aktualisht Bashkia e Tiranës thotë se është duke biseduar me disa nga studiot më të mira të arkitektëve dhe brenda muajit maj do të bëhet edhe prezantimi publik i asaj që do të ndodhë me piramidën. Ne jemi duke biseduar me disa nga studiot më të mira të arkitektëve, do të shikojmë në kohët që vinë ofertën më të mirë dhe propozimin më interesant që do të kemi, dhe pastaj besoj brenda majit ne do të bëjmë një prezantim publik. Shembet një banes në Fier duke lënë të plagosur një të moshuar. Ngjarja ndodhi në lagje në Sheq i Madh si pasojë e amortizimit të banesës që dikur shërbente si qerdhe, por situata për anëtarët e familjes Meto bëhet edhe më problematike pasi ata mbetën në qiell të hapur. 3 anëtarë të familjes Meto në lagjen Sheq i Madh në Fier kanë rrezikuar jetën si pasojë e shëmbjes së banesës së amortizuar. Banesa që dikur shërbente si çerdhe është rrëzuar, teksa e moshuara Bukurie Meto po pushonte në shtrat. Si pasojë, e moshuara bësoi dëmtime në këmbë. Ajo u dërgua në spital jashtë rrezikut për jetën. Bashkëshorti Xhemil Meto tregon momentet e panikut. Doja që gotitin ka nga kërciri. Bezi se hoqja, e nëzore është. E nëzore veta apo e? Nëzore unë me gjithë qupë pëse. Kanë që në mbide dhe trali poshtë. Ku ishte groja? Ja, në kërvat aty e. Ne ishim duke bërë murin aty brenda. Tu, jashtë. Të kjo posteri që kam beru. Për ti dhe, prap thashu se, djomja me grau. Xhemil Meto rëfen se është strehuar në këtë godin që dikur shërbente si çerdhe që prej vitit 93, por amortizimi dhe lagështira quan në shëmbjen e banesës. Raçatia, ashtu druçka verë kështu nga poshtë, që rrojtë dhe tashin. Kur ja dha forca, brom, pesha nga ujtë, nga shiu qëra. Por situata për familjen Meto bëhet edhe më problematike, pasi ata mbeten në qiell të hapur. Banorët e urës vajgurore kanë ngritur shpesh shqetësimin për ujin e ndotur që rrjedh në rubinetat e tyre, por ndër vite nuk ka patur asnjë zgjidhje. Ata thonë se kanë të pamundur të blejnë ujin për ta konsumuar. Drejtori i ujësjellësit premton një investim pas shumë vitesh. Uji ndotur tashmë është bërë një situatë e zakonshme për banorët e urës vajgurore. Ankesat e shumë viteve nuk janë dëgjuar, ndërsa në rubineta vijon të rrjedh ujë turbullt dhe i pakonsumueshëm. Të detyruar për të bler ujin, banorët thonë se kjo situatë po rëndon së tepërmi xhepat e tyre. Banorët ankohen se uji që rrjedh prej 20 vjetësh në çesmat e tyre nuk është i pishëm dhe ata e kanë të pamundur ekonomikisht të blejnë ujin çdo ditë. Ujnë e pishën e kemi të turbull, e kemi me klima. Si sportor për gjellë për ujë, për pijë. Qa për ne e blejmë ujnë e pijë, vjen makina. E shëndator. E pastër shumë jo, po për të pijë nuk e kemi pijë asnjëherë. Unë që po bëj 8 vjet tu, me të blerë kam bërë. Sa është i pisë? Pa e fekare, te ujë lumje. Ujë lumi. Vetë për larë, po pijë ma e blejmë. Ku do vesh në keqen? Do marsh në makinë, pijë makina me bidonin ashtu 5 kg që merë 200 lekë. Hyrë më shpia dhe blem ujtëne, kemi 20 vjetë. Edhe i që s'ka do blej, do marri borë qëtë tjetër. Ta për rangënjen këta bushtarët. Vetë për vota vëdhun këta. Sipas drejtorit të ujësjellësit të urës vajgurore, situata vjen pasi pompat e ujit të pishëm ndodhen shumë pranë bregut të lumit të Sum dhe përmbytjet e vazhdueshme turbullojnë ujin. Pas shumë vitesh ai thotë se do të realizohet një investim në pompat e ujit dhe e premton se do të përfundojë brenda një afati kohor të shkurtër. Furnizimin e ka pas tregu. Për sa i përket cilësisë së ujit, uji është teknologjisht në urën vajgurore dhe në zonën e Kutallisë. Është ujë teknologjik, do të thotë që nuk është i pishëm. Përdor vetëm për përdorim brendshëm. Uji është teknologjik, ka qenë teknologjik dhe mbet teknologjik.
Për këtë arsye Bashkia Zgjerore, në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, mori masat për investimin të rëndësishëm që ka bërë nga stacioni i Poshnjës, ka qenë depë në Mogopolis dhe do të vinë në Vajgrore, vjen së shpejti. Punë ditës është, janë akorduar 65 milionë lekë dhe projekti është në përfundim. Janë rreth 20.000 banor, të cilët prej vitesh zgjidhjen e problemit të ujit të pishëm e kanë vetëm pjesë të premtimeve elektorale në çdo fushat. Banorët e fshatit Tokështun të Rogozhinës kërcënohen vazhdimisht nga rritja e nivelit të rezervuarit. Ujrat kanë pushtuar tokat bujqësore dhe banesat, madje shumë banor janë izoluar dhe kanë të vetmen alternativë për të lëvizur vetëm oborret e fqinjve të tyre. Rezervuari që ndodhet fare pranë banesave të fshatit Tokështun të Rogozhinës është kthyer në kërcënim për banorët e zonës. Shirat e rrëmbyeshëm kanë rritur nivelin e rezervuarit dhe ujrat kanë dalë në sipërfaqe duke bllokuar rrugët dhe banesat. Këtë fat ka apësuar njëri nga banorët, pasi ujrat e rezervuarit kanë bllokuar totalisht rrugën e banesës së tij dhe vetmja mundësi për të është të përdor një dalje tjetër nga banesa e fqinjit të tij, duke e krijuar edhe përplasje mes tyre. Unë për momentin kaloj ke një fqinj im i afërt. Kalon atë ditë akoma që një afat që unë ta rregulloj, ta thur shtëpinë se normalisht çdo njeri do rregulloj shtëpinë vet. Ne kjo afati fundit për atë ditë. Për hir të zotërisë dhe fëmijëve të këtij, mu më vjen keq dhe le për momentin. Do ta myll tash. Ky zotëria do të të kalojë rezervuar ose të dje rrugë. Ujrat e rezervuarit kanë përpirë çdo gjë që ju ka dalë përpara. Tokat bujqësore dhe prodhimet janë shkatruar totalisht. Kjo është një rrugë ekzistuese që ka lidhur 2 fshatra dhe që ka pas 10 hektar tokë, që kanë 10 vjet që bllokohen për rreth 7-8 muaj deri në muajin korrikur të havës. S'kemi rrugë, s'kemi kanale dhe kush nuk shqetësohet. Tu janë mjaftuar me 2 kova dhe me 3 metër kub dhe edhe kanë ikë. Ja ulliri, shive ullin, si u ka bë. Ka 7 muaj pa punu. Rrushi nuk punohet. Maton janë 10 hektar tokë tjera. Ja, këto janë problemet tona. I vetmi rast që banorët kanë pasur komunikim me kreun e bashkisë ka qenë kur ai kërkoi besimin e tyre për t'u zgjedhur në krye të institucionit. Trokitjet e pafundme në bashki për të zgjidhur çështjen kanë rezultuar të pasuksesshme. Banorët janë përcjell disa herë me përgjigje refuzuese. Jam anku disa herë ke bashkia Rogozhin. Urdhë thash nëse rezervuari më shpot, s'kam ku kaloj të shkoj në shtëpi tash thash. Nuk kam ç'i bëj thamë. Nuk e qajnë hallin i popullit. 2018 mos shkosh me kohë në shpitate. Kjo është e pafalshme. Kjo është rruga ime që më ka dhënë shteti, ligji. Kjo s'është e ligjshme, më bën që s'është e ligjshme. Jemi ankuar tek zotërit qoftë në bashki, qoftë në komunën Lekaj, asnjë nuk e çan kokën. Si ka kryetari i bashkisë, edhe të gjithë shokët e tij. Kur ishte komunët, u diskutote me njerëzit, me popullin, për problemet emergjente që kishe. Po tash që u zbardhun, ne s'na pyet. Kush? Protestat janë hapi radhës që paralajmërojnë banorët nëse nuk gjendet një zgjidhje për të mos u pushtuar më nga rezervuari. Ministri e Kulturës Mirela Kumbaru e thirrur për dhënë sqarime para deputetëve të opozitës, u shpreh se kërkesa për projektin e ndërtimit të teatrit të ri po shqyrtohet dhe se nuk ka ende asnjë vendimarrje nga qeveria. Por opozita nuk u bind, duke akuzuar ministren Kumbaru se po gënjen edhe mbi VKM-n e vitit 90, sipas të cilit teatri kombëtar është një monument kulture dhe nuk mund të prishet. VKS kërkoi Kumbarus të dorëhiqet pasi sipas saj nuk di ta bëjë detyrën. Nuk keni qenë fare të shqetësuar për gjendjen katastrofike të teatrit, as të artistëve, sepse nuk keni kërkuar juve një studim, apo jo? E ka kërkuar një kompani private, që qenë ka shumë e shqetësuar për gjendjen e teatrit dhe i ka lënë vetes liri që të shkatroj teatrin, që të ngrej teatr, që të tjetërsoj pronën, të bëj gjitha politikat, ose juve nuk po bëni detyrën tuaj si ministre kulture ashtu siç duhet. Nuk e pranoj të vazhdoni më në qoftë se nuk më lini rastin të përgjigjem. Ju akuzoni, po mbuloni dhe po i bëni, po mbuloni një skandal. Unë po deklaroj zyrtarisht dhe me përgjegjësi të plot që procedura në shqyrtim të kësaj kërkese, prezantimi i të cilës u bë edhe publikisht, është në proces e sipër për të gjetur të gjitha. Ministri ka shprehur një vullnet politik me të cilin bien të gjithë dakord. Teatri kombëtar do të shëmbet. Po ju më vini me ronoja teknika të kryeministrit do ngrihet
Ky projekt do shëmbet apo jo? Keni studim apo jo? Mënyrën se si do të veprohet, do prisni gjithë procedurën ligjore. Ku do e ndërtoni? Ku do e ndërtoni? Në këtë moment që flasim, e kemi shumë qartë vullnetin politik për të ndërtuar një teatr 3, sepse teatri për cilin unë fola kam 4 vjet që flas dhe të gjithë aktorët ankohen dhe me shumë të drejtë për kushte skandaloze. Ja ku është vlerësimi 99-ës që juve thoni me numër protokolli, zonja ministre. Ja ku e keni. Nuk e gjen Se do njëni komisionin. Ose jeni e paditur. Jam më e ditur sa ose jeni e pa informuar. Jam dhe shumë i informuar ose jeni e pa informuar. Nuk do vini këtu. Zonja Vokshi. Dhe të mos tregoni të vërtetën para një komisioni, se mbani përgjegjësi ligjore. Nuk ja thoni se ekziston, e keni me numër protokolli. Nuk mund thoni se ekziston. Në ministri Nëse nuk e dini që ekziston, jep dorëheqje nik se s'po bën dot detyrën tënde. Nuk ju jap ju dorëheqje, po më lë të përgjigjem. Një godinë historike për të cilën vlerësimin ja ku e keni. Zonja Vokshi, në arkivën e Ministrisë së Kulturës të trashëguar, nuk gjej një studim të tillë. Kush e ka fajin për këtë? Dhe po bëhet fjalë është arkivën e teatrit. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të nderuar shikues. Për më gjerë ju mund të klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty gjithashtu mund të shfletoni online edhe gazetën shqiptare, edhe duke klikuar mbi live stream mund të ndiqni live News 24 në çdo moment. Faleminderit që na ndoqët.